Përshëndetje dashur miq, jemi së bashku live me Pajgjurm këtu në Report TV. Këtë pasdite nuk do t'japim lajme të mira në Pajgjurm. Një i humbur që është trajtuar në të studio është gjendur i pajetë ditën e shtunë në një zonë të Krujës. Një tjetër i moshuar që është kërkuar përpara njave në këtë studio ka vetëm pak ditë që ka humbur, edhe pse kanë ardhur shumë informacione, ne ende nuk kemi arritur në gjurmët e tij. Një nën që kërkon djalin është diagnostikuar me një sëmundje të keqe dhe këtë pasdite ka një mesazh për të birin e saj. Do të flasim gjithashtu edhe për mashtrimet. Se si shqiptarët mashtrohen nga kompani të ndryshme për të përfituar punë jashtë vendit dhe pikërisht me mua në studio është Bledar Fida, i cili ka ardhur nga Bulqiza, një 35 vjeçar që do rrëfej gjithë mashtrimin nga një agjenci këtu në Tiranë që i ka premtuar punë në Danimark dhe nuk ka marr paratë dhëna. Përshëndetje dhe mirëserdhe. Këtë pasdite do mrrëfesh gjithë historinë tuaj, por më lejo të përshëndes dhe avokatin Asaf Ajderaj. Përshëndetje avokat. Mbrëmje me sugjeta. Vetëm pas pak do të jemi me këtë histori, por më lejoni të ndajmë me publikun disa lajme të tjera për personazhet e humbur që janë trajtuar në këtë studio. Të dashur miq, Gëzim Luka, një 26 vjeçar nga Vora, që u largua nga shtëpia në 31 janar, ka pasur probleme me shëndetin mendor dhe ka humbur çdo lloj kontakti me familjen për më shumë se një muaj. Fatkeqësisht ai u gjetë mëngjesin e të shtunës i mbytur në liçen. Unë do të lidhem në këtë moment me të vllajin, me Gazmirin. Përshëndetje Gazmir. Përshëndetje. Ti jap ngushëllimin në emër të stafit e emisionit Pa Gjurm. Faleminderit. Zgjidhje. Ai se kishte pas kësaj vet, e kam mbyll. Ai kishte pas jetë ai në Nairobi. U gjet i mbytur reportet dhe publikut. Pra e kam pasur unë tim. E kuptoj qartë, ai është gjetur i mbytur në një liçen afër zonës së Krujës. Po, afër shtëpisë ku keni pas në Krujë. Afër shtëpisë së vjetër ku ju keni banuar. Po, po. Mëngjesin e të shtunës. Po. U identifikua nga banorët e zonës. U ka pa nga i banorët dhe shkova identifikova unë. Si pas mjekëve ligjor, kishtë më shumë se 10 ditë Jo, kishëm bi 30 ditë që ishte në ujë mrena. Bi 30 ditë, pra i bie që në momenti që a i është larguar nga shtëpia, pa, ka gjetur vdekje në atë liqen. Po, po, po. Besoj se pasët, nuk dim që vetë sotin në atë ditë, po. Na bjen shumë keqë, edhe njerë t'ja për gushlime, në emër të stafit e emisionit Pa Gjurm. Faleminderit, roqë, na... jo shpërblejshme me të mira dhe juve. Faleminderit gjithë. Miru pafshim, edhe na vjen keq sinqerisht të dashur miq që Gëzim Luka u gjeti vdekur i pajetë mëngjesin e së shtunës nga banor të zonës së Krujës, i cili ishte mbytur në liçen dhe kishte mbi 30 ditë, edhe pse i riu 26 vjeçar nga Vlora kishte shfaqur problemet e shëndetit mendor, kishte humbur dhe disa herë të tjera, ishte kërkuar gjatë në studion e emisionit Pa Gjurm, një herë kemi gjetur në fush Krujë, herën e dytë nuk mundëm. Dhe do të flas për një tjetër të moshuar që është e humbur. Do të lidhem me Fieri në këtë moment e dashur miq, pasi një zonjë moshuar rreth 70 vjeç ka humbur përpara 2 ditësh në zonën e fushës së mbetjeve, po në qytetin e Fierit. Zhevrie Verlaçi, pjesë e komunitetit Rom, ka humbur çdo lloj kontakti me familjen në 7 mars rreth orës 12. Do të lidhem me Lulzim Ymeraj në këtë moment, përfaqësuesi i komunitetit Rom, por është dhe i afërm i kësaj 70 vjeçare. Përshëndetje Lulzim. Do të lidhem me Fierin, është dhe kolegu im aty në Fier. Përshëndetje Lulzim. Përshëndetje. Keni mëse 2 ditë që jeni në kërkim të 70 vjeçares Zhevrie Verlaçi. Si keni humbur kontaktet me këtë të moshuar? Po, kontaktet me të moshuarën i kemi humbur datë 7, në orën 1:30. Drekës 12, ku Zhevria pushqesht, do më thënë, me mbetjet urbane, kanace ose metaliket, edhe po atë dit ishte edhe, do më thënë, ishte edhe dit e keke për atë. Vetëm do afro shpak mikrofonin të lute, ma afro pak mikrofonin që të dëgjojmë qartë. Po, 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 Zhevria do më thënë rronte me mbetjet urbane, kanace, hekën. Edhe atë ditë, datë 7, Zhevria kur shkoj të... Do përdo që doli për punë, ishte ditë që rashi atë ditë. Edhe... Do përdo nga...
nga shëndeti s'ka qenë dhe mirë. Kur themi nga shëndeti nuk ka qenë mirë, ka pasur probleme me shëndetin mendor apo atë fizik? Jo me shëndetin, jo ka qenë me diabet, me tension, këto ka pasur. Kush ka qenë personi i fundit që e ka parë këtë të moshuar? Po, edhe i thoshte, personat e fundit që e kanë parë, do më thënë e kanë parë në dhe nga ora 10 e gjysë në gjezit, edhe kanë ikur, edhe gjevria ngellje tje, do më thënë nga shiu i ikën të tjerët, kjo ngellje tje, e gjithë pista ishte, do më thënë që menduam familjarët edhe nga vonesa, edhe vajtën kontroluan pa në për njërës të afrëm, e kuptonë, edhe nuk rezulton të asgje. Keni bërë kërkime rreth zonës, aty ku kanë qënë dhe gjurëmët e fundit të kësaj të mëshuare? Rreth zonës të shi... Po, dyshimit e fundit për gjevrien janë vetëm lumi që ndodhë të afrënesh, edhe lumi Gjanica. Do më thënë këto dy, se do më thënë të mbetjet urbane, falë bashkisë që nga prunë dhe mjetët që kontroluam dhe atje, nuk rezultoj asgje. Këshu që pista me e fundit të është të shi vetëm lumi dhe Gjanica. Do më thënë nga tensioni lartë të kishtë, nuk ishte një gjendje të mirë shëndetësore. Rezulton dhe shi që... Rezulton që mund të këtë rënë në lumë, ose në e rast, do më thënë nga vojtit e të përta. E kupton, i dha fundi jetës vetë. Mund këtë marrë një... Se, diskuton të dhe në para këto probleme me djalin e vetë, e kupton? Pra, ka shfaqur shenja depresioni kjo e moshuar? Edhe poli... Po, ka pas dhe depresion, rrugët e firit nuk i din të fare, këshu që nga shpia të kanacit, kur i thonë. Ditën e shtunë, kur ka humbur kontaktet kjo e moshuar, ka pasur reshje shiu në të gjithë vëndin. Dhe besoj ka pasur prurje në ato dy lumenjë. Po. Por ju më tregua se në përmjet bashkis keni kontroluar dhe nuk keni gjetur asgjë. Po. Bashkia nga ka përkraur, policia, administrata, nga ka përkraur të gjithë. Dhe mbrem policia... Ka rarë me qenë, kam parë dhe ndeje nga mbetjet urbane, rrugët, gjitha, nuk rezulton asgje. Këshu që vetëm kjo është pika me fundit, të shi vetëm lumi edhe Gjanica. Të shi nga shteti donin vetëm këte, të shi si pas familjarve dhe si pas nesh, komunitetit tu, që e të pak të një gomone, një skafa, të pak të këti ishte kontroluar lumi dhe i në grykë derdin Seman. Dhe i në grukë derdhe në Semanit. Vëndi ku kjo e moshuar mblithë ato kanace, sa largë, sa metra largë ishte me lumin? Lumi parë është Gjanica, do më thënë është 50 metrë largë punës ku punonte. Po? Kurse lumi tjetër është gati 100 metrë. Janë dy lumenja afrafër. E kuptoj, ajo në fillim nuk ka qënë vetëm, ka qënë shëshëruar me të tjerë persona... Edhe e lumi Gjanica që vjen nga bashkë. Po, e qartë. Ajo atë dit nuk ka qënë vetëm, ka qënë shëshëruar edhe me persona të tjerë, po përshka këtë rishjeve të dëndurat të shiut, të gjithë personat janë larguar, vetëm kjo e moshuar ka qëndruar aty. Po, gjithë tjerët janë larguar nga rishjit e shiut, vetëm kjo ka qëndruar. Pse ka qëndruar? Qëfar tonë personat që kanë qënë me këtë moshuar? Qëtë tjerët aty, kush ka qënë me te? Po, qëfar komunikojnë ta persona? Pa ta, aty nga... Pa ta komunikojnë se ne i këmë tha për të mos njomu për vete nga rishjit e shiut që ishit forta, dhe nuk i vumë rëndësi gjeverije sa që... Se si do përfundon, të kuptonë si gjithmonë, se nuk ishte rasi pare. To këshu ishte përreshme kërë. Qëfar kishte veshur gjevrija në... Nuk i vure gjevrije, sa të aty nga shiu i madhë. Po? Gjevrije me roba të zeza rritë, zakonisht. Roba të zeza dhe me... Me roba të zeza rritë. Edhe me shamit të zezë. Edhe unë me roba të zeza. Me shamit të zezë, po.
Ne në këto momente jemi duke par foton e kësaj të moshuar të dashurmish, kush e ka par? Gjevrije Verlaçin, të 70 vjeçare nga Fieri, le të lidhet me emisionin Pa Gjurmë. Kemi dy numra në dispozicion, një numër celular dhe një numër fiks. Kjo e moshuar rezulton në humbur që prej 7 marsit rreth orës 12. Po, është kolegja ime në këto momente, po. Të lutem kërkon një zotëri, çfarë kishte veshur momentin që ka dalë? Me të zeza, me të zeza. Gjithë veshja e saj ka qenë me të zeza. Fund dhe pantallona? Ja ta pyes ta afërmin. Ka qenë veshur me pantallona apo me fund? Me pantallona. Me tuta, thot i djali. Me tuta të zeza, bluze të zezë dhe shami të zezë. Me tuta sportive. E kuptoj. Ngjyra e zezë, për erin dhe me të zeza, kuptojt nga fatkeqësitë që ka kaluar në këtë jetë. Po vinë në fakt informacionet e para në redaksinë e emisionit Pa Gjurmë. Po. Po, më tregoni. Ishte një nënë të më thënë që ka rritur 10 fëmijë, se nuk ishte as pension. Po, ishte një nënë që ka rritur 10 fëmijë, edhe nga fëmijët e... Nga shumë fëmijë, nga nënë shumë fëmijëve nuk mundi që të përfitonte dhe pension, dhe më thënë që s'kishte mundësi që të punonte, që të rezistonte dhe se të mirte i pension. Edhe detyrua dhe shikote vitet e fundit që të mblidhte kanaçe, të ushqeshe, jo, birte i laçe dhe pëngrën. E kuptoj qartë, jeta e vështirë... Ishte një gjë mirushme, fatikisht. Jeta e vështirë, një 70 vjeçare, një nënë me shumë fëmijë, e cila ishte detyruar të dilte për të mbledhur kanaçe për siguruar jo vetëm ushqimin, por dhe medikamentet, ilaçet që ajo merrte çdo muaj. Të dashur miq, jeni duke parë foton e kësaj të moshuare. Ai quhet Gjevrije Verlaçi, është vetëm 70 vjeç, vendlindja Fier, ka humbur çdo kontakti me familjen të shtunën. Pra në 7 mars rreth orës 12, e moshuara kishte dalë për të mbledhur kanaçe së bashku me persona të tjerë për shkak të rreshjeve të shiut, personat e tjerë janë larguar, e ka ngelur e vetme dhe nuk dihet asgjë çfarë ka ndodhur me fatin e kësaj të moshuare, dhe pse familjarët dyshojnë se mund të ketë ndodhur diçka e keqe, pasi janë dy lumenj që kalojnë në qytetin e Fierit. Urojmë që Gjevrije Verlaçi të jetë mirë, por ju po më tregoni se ajo nuk e njeh qytetin e Fierit fare. Po, jo. Sa kohë ishte që jetonte në Fier? Nuk e lidhte puna fare as Fier. Më falni? Sa kohë ishte Lulzim që jetonte kjo 70 vjeçare në qytetin e Fierit? Nuk e dëgjova. Sa kohë ishte që jetonte? Të paktën 40 vjet. Odeta, 40 vite dhe nuk e njinte fare qytetin e Fierit? Ndoshta mund të ketë dalë në qytet me që nuk di rrugët dhe nuk di të kthehet. Kemi një dëshmitar që mund na japi një informacion lidhur me. Ja, Lulzim, të lutem, më qendro në lidhje, Lulzim, sepse ka ardhur informacioni i parë. E kemi dëshmitarin Elda? E kemi. Përshëndetje zotri. Alo, përshëndetje zotri. Përshëndetje. Atëherë të falenderoj që je duke na ndjekur dhe do na japësh një informacion për Gjevrije Verlaçin. Më tregoni kur dhe ku e keni parë? Unë e kam parë në orën 10, në orën 8:30, në Pancëret, ka qenë në Raskovec. Në Raskovec? Ka hipur në autobus me mua dhe në Fier. Në Fier jemi shpëndarë... Të lutem, edhe njerë, me nga dalë që ta kuptojmë qartë informacionin. Në orën 8:30 të mbrëmjes apo të mëngjezit? Të mëngjezit. Në orën 8:30 të mëngjezit, në qëfar vëndi hipi kjo zonjë që ju dyshoni që është Gjevrija? Ka hipur në Raskovec. I ka hipur autobusit në Roskovec? Po. Dhe ka zbritur? Në Fier te Globi. Në Fier te Globi? Po. Keni qenë të dy bashkë në autobus? Po, në biles. Ajo ka qenë një se dinë më mbrapa u më para, biles. Dhe i ka smodhe një nuse të rej, thosh që... I ka smodhe se nga menja, nuk e di. Shikon se vjetë dhe ato nuse, thosh nuk bejmë, se i thosh asaj nuse të botës. Thash unë lehe se që qenë ka thash unë asaj nuse të botës, që nuk është nga menja mirë. Edhe i ka smodhe njerëzit të gjithë, jo njerëzit. I ka smodhe të gjithë nga menja. Nuk dukë shumë mirë. Nuk, ka shfaqur probleme me shëndetin mendor? Po. Po komunikoj diçka më shumë se nga ishte me urgjinë, si e kishte emri, sa vjetë që ishte? Jo, nuk më thosh gjë se mëse nuk e pyeti njëri, ku se dinë ajo i hipi atje zbriti, biles edhe hipi në Fier, e kupton? Jeni duke e parë foton me vëmëndje? Po, e pash mirun, me shami, do më thosh të e këtë rëqunit. Po, do të pyesja qëfar kishte veshur, prandaj, po? Kishë një palë, darja zhi, kishë një fund mbi te, kishë një palë,
si tip shtreqja ku ta di una në ato tutat e zeza, tutat e zeza. Dhe mbante shami në kokë? Po, po. I përkiste komunitetit të Rom? Sikës, ja, ti që të kesh qohë në pas djetës, mëj, me dhe shte për. E kuptoj, ju marrë dhe shumë qartë, por unë jam detyruar të bëj pyetje për të kuptuar nëse kemi të bëj me këtë 70 vjeçare apo me ndonjë tjetër të moshuar. Jo, është një milion firma. I përkiste komunitetit të Rom? Atëre nuk e di nëse e kam lulëzimin në lidhje. Ta, fërmin e të moshuarës. E kuptoj, nuk është e qartë telefonata, kemi probleme, e falenderoj zotrin që na dha këtë informacion për të të moshuar, ndërkohë e kam lulëzimin në lidhje direkte. Lulëzim, e dëgjuat informacionin e parë që mbriti? Po, djova. Një zotri të regoj se kishte parë këtë të moshuar, bazohesh vetëm nga foto, ja? Që kishte udhëtuar nga Roskovecit për në fjerë. Ka njerës zonja Gjevrije në Roskovec? Kemi probleme me këtë lidhje direkte. Ka rënë kjo lidhje direkte, ndërkohë regjia le t'japi fotot e kësaj të moshuare që po kërkojmë mbrëmjen e sotme. Gjevrije Verlasi është 70 vjeçare të dashur miq që ka humbur vetëm përpara 2 ditëve. Ndërkohë lulëzim. Kjo e moshuar, ka njerëz në Roskovec ose ka lidhje me Roskovecin? Jo, s'ka lidhje fare Roskovec. Pasi informacioni që mbërriti këtë pasdite në Pagjurm, një zotëri tregon se e ka parë në Roskovec. Mëngjesin e djeshme rreth orës 8:30 kishte udhëtuar me një të moshuar nga Roskoveci për në fjerë. Me të dhënat kemi këtu familjarët thonë që nuk kanë njerëz në Roskovec. Po të afërmit janë interesuar, ndoshta ka shkuar diku në këto 2 ditë. Te në një motor, në një kushuri. Po, pa tjetër që janë interesuar. Po, janë interesuar gjithë dhe bilesi kemi ka dhe shumë gjithë të afërmit e saj kanë artu të shpia. E kuptoj. Vine, kontrolojnë, që janë bërë merak, e kuptoj. E kuptoj. Dhe këshu që unë jam interesuar dhe vetë personalisht, me qenë se unë jam përfejsu si komitetit rëmë këtu, dhe jam interesuar vetë personalisht, si me polici, si me banorët, me gjithë, dhe jam interesuar vetë. Dhe rezulton që nuk kanë njerëz të afërmën Roskovec, apo kështë gjithë të afërmën dhe këtyre ndodhen këtu për momentin. E ku deta, ju më tha sa ka shfaqur edhe probleme me shëndetin e saj mendor dhe ndoshta mund tjetë ky, shkaku që ajo mund tjetë larguar. Dhe mund të shfaqur edhe shënjat të sklerozës, në nuk e dim, e moshuar është 70 vjetë dhe mund të endet rrugve. Jo me shëndetin mendor, ka pas me diabet, me... Kishtë shfaqur kohët e fundi depresion? Këshu, me diabet, si të thësh. Êshtë tjetër diabeti, është dhe tjetër depresioni? Që t'jemi të qartë, së lutem, t'jemi të qartë të lulëzim. Ajo është preu në familje, të këfëmijët e saj, se mund të merte një vendim shumë fatal për jetën e saj. E ka shprehur të këfëmijët, të këdjali. Po. Do më dhënë ka shfaqur shënja, depresioni. Shprehë është të djali vetë se ka jo para se të flistim bashkë. Po? Para se të flistim bashkë, e kuptonë, unë diskutova dhe me djalin e saj. Më dëgjoni? Ju dëgjoj shumë mirë. Më dëgjoni? Ju dëgjoj shumë mirë. Po, dhe fola dhe me diskutova dhe me djalin e saj, edhe më foli djali saj që her pas herë diskuton dhe që nuk do më gjeni gjallë, kuptonë? Do përën nga depresioni, nga fukaradheku, nga sëmundja, nga tensioni. Jo se ishte metamendore, po vetë të kuptoj. Tensioni pak të ne kishte të rëndë. E kuptoj qartë, edhe pse ka shumë vite. Edhe pse ka mbi 20 vite që jeton një zonë të fjerit, kjo e moshuar nuk e njënte mirë qytetin ku jetonte, nuk e njënte rrugët. Ndoshta mund të këtë nga të ruar rrugën dhe nuk di të kthehet më në shtëpi. Nuk besoj se mund këtë patur me vete në një aparat celulari. Se besoj... Jo, aparat celulari, jo, që s'di ta përdorte, po... E kuptoj. Unë jam vetë dëshmitar nga e që e shikoja për ditu, edhe ajo di vetë më shpi e kuru, nuk e di më shikoni këtu, e shikoni ambjenti këtu, nuk e di... E shikoj, po.
rrugë saja ishte, po, rrugë saja ishte kjo që po shikoni këtu nga shtëpia banesën që ka. Ju lutem, lidhjen direkte regjia, ju lutem se po më tregon vendi se ku ka humbur. Po, tjetër këtej është lumi. Po, duket edhe lumi, ja dhe lumi sa afër është. Ishni foton, ju lutem regjia. Po, atëre jemi pikërisht aty, janë dhe fëmijët e zonjës. Dhe po shikojmë vendin se ku ka humbur zonja. Po, ndërkohë më tregoni ku ka qenë konkretisht vendi ku ajo mblidhte kanaçet dhe ka humbur. E kuptoj që jemi në një lidhje direkte dhe kamera mund të lëvizin, na mirëkupton edhe publiku. Jemi pak jemi po. Po, është pak larg ajo, është pak larg, po të afrohemi pak te ura ne, mundësisht mas edhe duket të vendi se kur të riciklimi e mbetjeve. Kuptoj qartë, për 40 vite ky ishte edhe vendi ku ajo banonte dhe punonte, të ushqehej. Po. Asnjë person nuk e pa më, pas orës 12. Edhe shumë. Seman. Po, ky është lumi Seman. Po? Kurse lumi Gjanica Matan është e Fierit. Lumi Semani duket qartë në këtë plan që po mundohet edhe operatorit na japi. Po. Duke qartë, dhe është shumë afër realisht ai lum me vendi ku kjo e moshuar mblidhte kanaçe. Uroj mos këndodhur asgjë e keqe. Po ta shikosh kur ja kur udha ura, ku duket ura? Po. Ku duket ura? Ure e trenit? Po. E kupton? Dhe këtë rrugë bënte për kaq vite ajo këtu te mbetjet. Nga mbetjet këtu nuk në shtëpi e ke parasysh për ditë të punëve. E kuptoj. Për 40 vite kjo është zona ku ka jetuar kjo e moshuar. Nuk ishte rrugë tjetër nga të kalonte, përveç se këtu. Po. Dhe nuk ishte lidhje me qytetin e Fierit. E kuptoj qartë. Jo, s'kishte lidhje fare. Nuk e lidhte edhe si pensionistat e tjerë që vini pensionin apo dilin të akoni një mik apo një këshu. Kjo s'kishte as pension as gjë. Kështu që nuk e lidhte as gjë edhe për të vajtur. Lurzim, atë vajtur po shikoj që janë edhe fëmijët e të moshuarës. Është djali, janë dy djemë të saja këtu. Me kënga fëmijët që ndronë të kjo e moshuar. Që ndonte me këtë djalin këtu? Mund të afrohet dhe t'i afroj mikrofonin për të na treguar realisht se si ka qenë gjendja e saj ditën e fundit që doli për punë. Të na i thoj djali konkretisht. Si ka qenë gjendja e kësaj të moshuare ditën që doli për punë dhe nuk u kthye më. Më ndihmon dhe kolegu im aty që është. Si ka qenë gjendja e plagës në ditën e fundit kur doli? Kemi probleme me këtë lidhje direkte, gjithsesi jemi live me Fierin dashur miq, pasi një e moshuar ka humbur vetëm përpara 2 ditëve dhe nuk dihet asgjë për fatin e saj. Unë do t'jap të dhënat, ndërkohë edhe stafi im është duke pritur informacionet e para që vijnë po nga qyteti i Fierit. Xhevrie Velaçi dashur miq është një 70 vjeçare nga Fieri që ka humbur çdo lloj kontakti me familjen të shtunën. Pra në 7 mars rreth orës 12 nuk dihet asgjë për fatin e kësaj të moshuare. Kush e ka parë, është i lutur të lidhet menjëherë me emisionin Pa Gjurmë. Kemi dy numra në dispozicion, dashurmish, një numër celular dhe një numër fiks. Nuk e di nëse e kam lidhjen direkte në këto momente. Po, jam me djalin e të moshuarës. Ju lutem, më tregoni se si ka qenë gjendja e nënës të shtunën. Si ka qenë gjendja? Po vjetet nga tensioni po vunte ajo. Kohët e fundit ajo kishte shfaqur probleme me depresionin. Ku shpesheru ju thoshte se ndoshta mund të merte një vendim shumë fatal për jetën e saj. Ditë e fundi ishte... E zyri pak tensioni atë. E rri thashme një shpi ma shkot sot i thashme në saj. I ku nga mu, do darë të qatë dhe përbem një shpi në sajnë. Kush të nga jape për të ngërën thaj. Për të ardhës të krishim ne. Odeta, do të ndërpres, të lutëm e ndërpres, të lutëm e ndërpres, të lutëm e ndërpres, të qëndrojnë në linjë. Nuk e gjitha do të ma,
të lutem, më qëndro në linjë pasi kam pritur një tjetër informacion për nënën tuaj. Po Elda. Është një zonë që e ke në linjë tashmë, është parë në lagjen Gërmenas, Gërmenas në fakt, në Fier. Në Fier, Gërmenas në Fier. Përshëndetje zonjë. Alo, përshëndetje. Urdha, përshëndetje. Të falenderoj që i duke na ndije kur dhe do na japësh informacion për këtë të moshuar. Më tregoni kur dhe ku e keni parë? Vetëm të lutem, më dëgjoni nëpërmjet telefonit, jo nëpërmjet televizorit. Dëgjo tani. Po. Gjije në orën një? Po. Ka shtarë këtu dhe mëna se një komshi? Ka kërkuar buke, gjellë, ka ngrani, ka dhena e komshia? Po. Dhe e ka përcjell deri te shtëpia jonë? Dhe ka dalë në xhate, kryesore. Në xhate kryesore... Kur shkon për në Seman. Kur shkon për në Seman. Lagja Gërmenas në Fier. Në Fier, trikur Seman, e Stefan. Jo lagje, fshat, fshat. Fshat, është fshat, jo lagje, e kuptova. Fshat që është afër qytetit të Fierit. Të lutem, do më dëgjosh në përmjet telefoni dhe jo televizorit. Të lutem, zonjë, më dëgjosh në përmjet telefoni që mos të humbasim kohë televizive. Dje rreth orës 13 e keni parë këtë zonjë, e cila ka kërkuar ushqim dhe ujë. Po, ka kërkuar ushqim, ka kërkuar ujë, kërkoi bukë, i dha ajo komshia, e përcolli deri këtu, e kërkoi deri te shtëpia jone, kaloi rrugën, doli në xhamin kryesore që shkon në Seman. Çfarë kishte veshur kjo e moshuar, nëse ju kujtohet? Ja, kështu si që është asim dhe fotografin. Me të zeza, me shami? Po, me shami, me të zeza. Bazojni në foto? Urdo? Bazojni në foto, ka një gjashmëri? Original, me original. Ju komunikoj se sa vjetë që ishte, si e kishte emrin? Emrin, nuk e ka pjotur komëshisme që e kishte, vetëm kje pas e pan dhe sytë pan. Ka rrë para shpis tonë. E kuptoj, edhe njerë ma përmëndemi në fshati që t'jem dhe une sakt. U po të temë, fshati Dërmenas. Dërmenas, Dërmenas. Të falenderoj, zonjë. Atër e nuk e dinë se e kam lidhjen direkte në këto momente. E kam djalin e të moshuarës së bashku me kolegun tim aty në Fier dhe Lulzimin. Ka rënë në linja, ndërkohë informat... Kemi edhe një tjetër telefonat, Odeta shumë e rëndësishme, në fakt e ka parë ditën e sotme, e ke në linjë. Përshëndetje, përshëndetje. Përshëndetje zotri. Urdhë. Kam zonjë. Ati keni një informacion për të moshuarën që përkojmë mbrëmjen e sonte me Xhevrije Verlaci. Ju lutem, më dëgjoni vetëm në përmjet telefoni dhe jo në përmjet televizori që mos të humbasim kohë televizive. Ju lutem, janë të rëndësishme minutat në këte emision. Nuk e di, regjia të më konfirmoj e kam të lidhje telefonike apo jo. Zonjë, përshëndetje. Përshëndetje, zëmra. Më tregoni informacionin që keni. Sot në lagjen 1 maj, në Fier, në orën 11 e kam parë zonjën përpas supermarketit një lagje 1 maj. Ka pasur një par pantallona të zeza, poshtë një fund dhe një shami të zezë. Kjo ishte dhe po shikonte si e habitur, si e tramur. I përkiste komunitetit të Rom, zonja... Po, ishte e smere, ishte... Ja, kjo kopë. E kuptoj. Më përri për shtypës e kam përbash shtëpin, po? Edhe pash, ishte përbash supermarketit dhe një shikonte njerëzit këshu, ishte ka ilëtre dhe për të kërkuar në diçka, njëzë ku diri nga supermarketi. Të falenderoj, zonjë, për këtë informacion, të falenderoj. E dhe unë të përshëndezëmë. Faleminderit. Të gjendet sa më shpejt. Eurojmë dhe ne të gjendet kjo e moshuare të rikthehet sa më shpejt pranë fëmijëve të saj, ndërkohë regjia le të më komunikojë nëse kam lidhjen direkte me Fierin, aty ku është kolegu im dhe djali i kësaj të moshuare, gjithsesi mbërritën informacionet e para.
për këtë të moshuar që vinë të gjitha nga qyteti i Fierit, më saktë në zonat të ndryshme të Fierit. Informacioni parë erdhi ku kjo zonjë ishte parë në Roskovec, informacioni dytë erdhi në fshatin Dërmënas, ndërsa informacioni tjetër që është parë sot në lagjën 1 maj rreth orës 11 në qytetin e Fierit. Ndërkohë ne do mbetemi në kontakt me familjarët e saj për t'i kaluar, për t'i përcjellë të gjitha këto informacione me shpresën për ta gjetur këtë të moshuar sa më shpejt dhe ta rikthejmë në familje, pasi është e dyta e moshuar që humb nga qyteti Fieri, se vetëm përpara pak ditëve kishim një 60 vjeçar nga Fieri të dashurmi që kishte humbur kontaktet me familjen. Do ta trajtojmë edhe këtë pasdite, por mënda dhe në fillim do të flasim për mashtrimin. Një 35 vjeçar nga Bulqiza është me mua në studio për të treguar se si u mashtrua nga një kompani private që operon këtu në Tiranë. I premtuan punë në Danimark, por asnjëherë nuk mori paratë që dha. Çfarë po ndodh me këtë kompani? Këtë kompani fantazëm këtu në kryeqytetin ton. Njihun me materialin dhe do rikthehemi për të dëgjuar këtë rrëfim dhe për të bërë Sim Life. Bleder Fida, 35 vjeçari nga Bulqiza, denoncon u paguam rastin e një mashtrimi që i është bërë. Sipas pretendimit, ai ka paguar një agjencie punësimi 250 euro për të marrë dokumentet për punësim në Danimark. Ai komunikoi në fillim me drejtuesin e agjencisë me inicialet EJ. Në 18 gusht të vitit 2018, Bledar i zhvendose drejt Danimarkës ku punon në ndërtim. Kontrata e punës ishte për 3 muaj, edhe më 17 nëntor të vitit 2018, ai rikthehet në AD, pa u paguar. Pronari kosovar në shtetin danez i kishte thënë se do të paguhej nga pronari i agjencisë me inicialet EJ për punën që kishte kryer atje. Në këto kushte, Bledari ka tentuar të lidhet me pronarin e agjencisë, menjëherë pasi u kthye në Shqipëri, i cili nga i moment nuk i është përgjigjur kërkesës për të kryer pagesën, madje shumë herë ka shtyrë takimin deri në bllokimin e numrit të telefonit. Ka kaluar rreth 1 vit e gjysmë, edhe Bledari akoma nuk është paguar për punën 3 mujore në Danimark, vlerë e cila kap shifrën e 3.900 eurove. Për shkak të kushteve të vështira në Shqipëri, babai i dy djemve zgjodhi këtë mundësi largimi për fitimin e disa të ardhurave, të cilat nuk i mori kurrë. Përshëndetje edhe një herë Bledar. Përshëndetje. Si u njohët me këtë agjenci këtu në Tiranë? U njohët thjesht me anë të telefonit. Hyra e pash. Kjo ofrote punë jashtë. Bërë aplikimin, thonë do njoftojmë ne. Masë sa ditësh, më morë. Si e bërë aplikimin? A të rëgo për të gjitha procedurat që ke bërë? Aplikimin online. Për të kuptuar se si e mashtruar? Online në përmjet e-mailit. Po? Ato dhe të bimë, tha një e-mail ne, të afrosh të vish në agjensi, mas disa dish, mas 10 dish kova në agjensi, dhe të paguish 250 euro që të marrësh kontratën. Po? Paguita 250 euro, kontratën ishte, u bë gati kontrata, po tha dhe presi shkohen që tjetë gati grupi, se shkoshim në grup, tjetë gjithë grupi gati që të nisësh. Pra, do bëheshi disa persona për të nisur drejt Danimarkës. Persona që kishin aplikuar, po të ke njëta agjensi që ndodhet tu në Tiranë? Me njëta agjensi. Në çfarë zone të Tiranës ndodhet kjo agjensi? Ndodhet në Myslimshir. Në Myslimshir, po? Po. Dhe unë prita gati, thosh, gati një muaj, dhe më pas më telefonua, tha i bë gati, puna është ndërtim, po? Me tulla gipsi, po, është e keqja këtu ndodhe që këto më thanë 4 ditë para që të nisësha. Hapa, jo, hapa është bankën. Pra, 4 ditë për para që të udhëtoj drejt Danimarkës, kam hapur llogari bankare. Ka hapur një llogari bankare, po? Që më thanë që duhet hapish llogari bankare në Shqipëri, se këtu di të marrësh lekë në Shqipëri. Po pse do ti më se kuptoj, do të punoj në Danimark dhe lekët do ti merri në Shqipëri. Po, lekët i paguat agjencia shqiptare. Po kjo ishte një agjenci që lidhte kontratat, apo ishin dhe pronar në Danimark ku ofronin punë. Jo, pronari ishte tjetër njëri, ai merrte lekë nga pronari aty. Po. Dhe i jepte këtu në Shqipëri. Po, ma tregoni pas se duhet avokati që do na flasi, po. Dhe rroga ishte 1500 euro në muaj. Po. Në unë isëm shumë atje. Në qëfar qyteti? Në qytetin kam qenë në Kopenhagen. Po? Dhe qyteza që jëtë Hobro. Aty ku punove? Hobro, po aty ku punove. Për 3 muaj?
Po, 3 muaj rrisht. Ke punuar në ndërtim? Në ndërtim, po. Dhe pronari ishte shtetas i huaj? Jo, ishte shtetas kosovar, shqiptar. Shqiptar, a ishte pronari që... A ishte pronari... I punsoj? Që në punsoj, po. Konkretisht, qëfar pune bëre? Konkretisht, ne bëshim shpia me tulla gipsi. Po? Me gipsi. Ishte pun ndërtimi, që me vegla pune që të punoshe. Sa veta u nisët nga Shqipëria? Ne kemi qenë grup 4 vetë, grupi jo. 4 veta, grupi juaj. Të 4 persona nga cila zonë Shqipërisë ishin? Ishim zonat ndryshme. Një ishte nga Lushnja, tjetër nga Fieri, njërën i banonte këtu në Tiranë. Të gjithë pranuat në momentin që u nisët që paratë do t'i merrnit kur të vinit në Shqipëri. Sepse do pagoheshit në vendin ku po punonit. Po. Rat dakord. Po, ram dakord. Lek do mësh në Shqipëri. Po. Kështu ram dakord. Dhe pasaj si shumë ti, mujnë i parë punës, ne kërkum këti për narit, të ngellim për lekë, keq atje. Thamë, në kalorëgën e parë që të marit në abinë dishka të shpiz që për të hëngrë atje. Se ishte shmimet e shlenda. E kuptaj. E i tha, një, se ne hapëm lëgarinë atë shpetë, që më s'kisha ko asë me udhën kujtë drejt që të shofë lëgarinë time. A hideshin lekat? A i dhishin lekët. E kuptoj. Njëri nga shokë që i kështë bëhë pak ditë për para, e kështë bëhë drejtë që të shofin, a i shkoj e verifikoj lekët si ishin full. Pra kaloj muaj parë dhe lekët nuk ishin edhe në atë numër llogarie që ju ishte premtuar. Po. Po me qëfar u shë, si siguruat parat ato 3 muaj? Ne, që punua dhe nuk... Thjesht nga që punoshim shumë orë shtesë, të këpërnari, orët shtesë ishin në të zedë, dhe ma të orë shtesë mund të hashim, pishim. Unë kuptoj se juve do të thetë avokati, për dhe në ato të torë që kam punuar ka qenë të zezë. Pa tjetër. Jo vetë morët shtesë që ke bërë, për keni qenë komplet në punë të zezë, në Danimark me këtë që keni bërë. Po, se të edhe i firmë, i kjo e njëta firmë që ishte i grup tjetër, që ishte i pronar tjetër, Kosovar tjetër, shkoj kapi policia. Kaluan 3 muaj dhe juve u këthyet. Ne u këthyem Shqipëri, ato shkum direkt të agjësia. Një shkova direkt ke banka për të pa verifikimin vetë personal. Të parave? Po, banka tha nuk e kur gjithë, tha logaritë tonë. Shkum direkt ati, tha... Ku shkuat dhe këtë takuat? Takuam direkt pronarin në agjensisë. Po? Daj, në tha... A në vjen shumë keqë, shkum pas probleme matë pronarin, po shumë shpejt doja fus lekë logari. Dhe për qëfar shumë e flitej në këto 3 muaj? Pra sa duhet të merë shqit juve në këto 3 muaj? Kisha gjithse për të marë 3.900 euro. 3.900 euro. Në qëfar kohë duhet i merë e këto para? Në qëfar kohë? Pra, kur u ktheve nga Danimarka? Kur u ktheve? U ktheve më nëntor, edhe datës 17-18 nëntor. Të kujt viti? 2018 është. Pra, në nëntor të 2018 ju duhet i kishit marë këto para. Po, duhet ishin... Jemi në mars të 2020 dhe ju nuk i keni marë parat. Jo, akume. Kush është kjo person që ju mban pen këto para? Që ju pas ka mashtruar, jo vetëm ju, por edhe 3 personat të tjerë. Ashtë pronari e agjensis. Ka një emër kjo person? Ermal. Ermal kush? Mbi emrin nuk e se mbaj shumë mirë me... Ju na keni vënë dispozicion një numër të këtit Ermalit? Po, po. E kam pas numër që ga që më ka dhanë. Kure takove vetë personalisht këtë person, qëfar ju tha, qëfar ju komunikoj tjetër? Sepse herën e parë ju justifikuaj që ka pasur probleme me pronarin në Danimarë, s'ka mundur do t'i marri parat, por kaloi 2018-a, 2019-a, qëfar ju komunikoj tjetër? Si është, u largu shumë, se e rritë edhe jashtë, rritë edhe në Danimarë, shumicën në kohës, edhe në qëse ishte aty e nuk shfaqte, nuk dite që... Ata thoshin që nuk ndodhë tu, kur të kthehet dhe i themi. Edhe kërë e kam taku personalisht, kërë kam arritë ata këj. Po, qëfar të ka komunikuar? Po, shumë shpejt dhe të marrën telefon dhe e zhidhim këtë punë. Dhe bëhet, dhe zhidhim. Ju e ruani atë kontratë punë? Po, si. Po, e kam kontratë. Pse nuk jeni drejtuar policisë për ta denoncuar? Nuk jam drejtuar, nga që ishte kontratë. Që të praktikant, si kontrat. Ju jeni mashtruar nga këj person, po tre personat e tjerë jeni interesuar, jeni lidhur me tre personat e tjerë që keni qenë së bashku në Danimark, në njëri për tyre mund të ketë marë parat nga këj Ermali? Jam lidhur, njëri ka marë një muaj.
Një muaj njëri. Një muaj. Ka marrë, thysh, duke shkuar për ditë aty, ajo që ishte i Tiranës, duke shkuar për ditë në zyrë. Pra, për shkak të presionit, ka arritur ta marrë një muaj. Të lutem, do të bëjmë pyetje. Po, patjetër avokat. Juve në shkruat marrëveshjen me këtë firmë që do t'ju çojë dhe ju çojë në Danimark. E përcaktuat shumën muajore që do mirrit në akt marrëveshje? Po, e përcaktuat. Po. 1500 euro është në muaj. Po. Atëherë kur juve nuk morët asnjë lek. Me se u shqeheshit gjatë saj kote... E ta, avokat, me orët shtesë, me orët shtesë që punon dhe pronari i pagon dhe për orët shtesë. Me orët shtesë. Në pagu dhe pronari i Kosovarë atje. Orët shtesë patën para për të... Në më të një nga personat ka rritur të marri vetëm një muaj, pagën e një muaj. Vetëm një muaj. Dërsa personat e tjerë jo. Jo. Ndërkohë që regjia do bëjë të mundur lidhjen me këtë person, kemi një numër në dispozicion, jemi transparent, do ta marrim live këtë zotrim me emrin Ermal për ta pyetur në emisionin Pa Gjurm, pasi është Bledar Fida nga Bulqiza, i cili akuzon këtë studio që ka lidhur një kontratë, pasi ka një agjenci private këtu në Tiranë, ku e ka dërguar me një kontratë pune drejt Danimarkës dhe i ka thënë se rroga do jepe në Shqipëri, gjë të cilën nuk u dha asnjëherë, jo vetëm për Bledar Fidën, por edhe për tre persona të tjerë nga vende të ndryshme të Shqipërisë. Pra, kur e takuat për herë të fundit personalisht këtë person, çfarë i komunikoi herën e fundit? Po, shumë komunikoi thjesht që nuk kam pas mundësimin. Numri Vodafone, që thirrët, mund të ketë fikur telefoni. E ka fikur telefoni. Po. Zonja Odeta, me çka ndihmë? Në të tilla kushte, sepse është e rëndë, nuk është i pari denoncim realisht që vjen emisioni Pa Gjurm, janë shumë të rinj. Me çka ndihmuam? Jo, të lutem, më dëgjoj, janë shumë të rinj shqiptar që bëjnë denoncime për kompani të tilla, të cilët sigurojnë, madje sigurojnë edhe dokumenta për të fituar azil. Dhe këto janë mashtrime totale, që shqiptarët mashtrohen me shpresën që do shkojnë në një vend për të fituar azil. Ju themi stop këtyre. Po, po. Po, po avokat. Këtu kemi të bëjmë me një vepër penale të pastër. Me një vepër penale të pastër, po. Vepër penale e parashikuar nga një 123 paragrafi 3 i kodit penal, po? Është vjedhje në përmjet mashtrimin pasoja të renda. Fakti që këtu kemi të bëjmë me një marveshje të në nëshkruar, të përpiluar dhe nëshkruar dhe referuar referensave ligjore, po? Dhe në të njëjtën kohë, mbasi kjo marveshje është përfunduar për çka është rënë dakord dhe këtyre nuk ju kanë dhënë asnjë asnjë shumë për atë çka janë ju është premtuar, atë do të thotë se kemi të pastër vepër penale. Pra çfarë duhet të bëj në këto momente Bledari? Nëpërmjet mashtrimit është kryer me dashje, nuk ka më asnjë iluzion tjetër se më tha. S'ka punë ky me pronarin kosovar aty, ky ka punë me pronarin e firmës këtu që ka bërë marrëveshjen. Pra, marrëveshja është me këtë. Personi i cili ka bërë marrëveshjen duhet përgjigjet ligjërisht para ligjeve. Për këtë problem, zotëria duhet vëjtë bëj kallëzim penal në organin e prokurorisë në Tiranë, sepse shoqëria me të cilin ky është marrëveshje është në Tiranë. Aty do të kërkoj jo vetëm paret që ai ju detyrohet, por në të njëjtin kohë dëmi moral, sepse ju keni kaq kohë që po sorollateni. Pra, shpirtërisht i një teren, dëmi material, e të gjitha këto me radhë, dhe këto do të bëhen dhe mundësohe për ju, vetëm sajtë e kallëzimit penal do bëjnë në organet prokurorisë. Kallëzimi penal që do bëjnë në prokurori, do t'i bashkangjisi tërë dokumentacionin shkresor ligjor. Jo vetëm akt marrëveshjen që keni përpiluar, por në të njëjtën kohë edhe pasaportin që keni marrë vizë. Pastaj organi prokurorisë e verifikon edhe nëpërmjet sistemit Teams që kur keni dalë, kur jeni kthyer këtu. Fakt që do të provohet plotësisht se gjatë kësaj kohe 3 muajore ju keni qenë për të punuar në Danimark. Në Danimark. Po. Dhe mund të vërtetohet fare letësisht nga sistemi Teams. Është më se e qartë. Por unë i bëj thirrje edhe atyre tre personave të tjerë që kanë qenë së bashku me Bledarin, të bashkohen të gjithë së bashku dhe drejtohen policisë për ta bërë këtë denoncim. Pasi për hir së vërtetës nuk është rasti i parë që denoncohet në emisionin Pa Gjurm, janë shumë të rinj të cilët janë mashtruar nga këto agjenci që operojnë këtu në Tiranë, që marrin përsipër kontrata pune të ndryshme, madje që do fitojnë dhe azil shqiptarët. Çuditëra shqiptare, realisht dhe shqiptarët mashtrohen. Në qoftë se kujtoheni, zonja, po duhet kujtoheni pa tjetër, po. Këtu është trajtuar edhe një rast i këtill, me një shoqëri të këtill, që nisi njërin për në Australi, e vërtet, dhe nuk dihet, cili... dhe ai nga Peshkopia, dhe nuk di nëse është gjendur apo jo. Nuk është gjetur ende, pra, ai homologu kësaj shoqërie është dhe ai.
E vërtet, dhe i person i cili ishte denoncuar nga familjarët, kishte marrë një dënim, ishte arretisur nga Shqipëria dhe fal Interpol Tiranës, fal emisionit pa gjumë, teleshikuzve, të cilët në kore reale morën informacionin për sollën në polici, nga Interpol Tirana ai më njëherë u dha sinjalin në Spanjë aty ku akoma nuk është ekstraduar, akoma nuk është ekstraduar, por është kapur, kjo është e rëndësishme, është kapur ende nuk është bërë ekstradimi. Pra çdo person që mashtron duhet të marrë dënimin e durr dhe t'i themi stop mashtrimeve. Ke një mesazh mbrëmjen e sotme nga kjo studio? Ndoshta i drejtohesh këtij personi që të mashtroi dhe të mban peng, mund të themi gjakun tënd, ai është gjaku juaj, është djersa juaj. Po, një informacion i fundit vjen nga një person i cili ka një rast të ngjashëm me zotrin që është në studio dhe thotë që i ka tërhequr parat. Unë do ta kem në lidhje telefonike atë zotrin për të kuptuar cilat janë procedurat që kanë mbjekur. Po, bëhet fjalë për të njëjtin pronar dhe për të njëjtën agjenci. E kuptoj, mund ta kemi në lidhje telefonike, pra duke qarë që kush person ushtron presion të fortë avokatit. E ke në lidhje telefonike. Ky pronari i kësaj agjenci arrin t'ia marrë lekët. Kë shikon që është i dobët, ai nuk ia jep ka para, dhe është rast i bledarit i cili 3 muaj nuk i ka marrë këto para. Do ta kemi në lidhje telefonike edhe një tjetër histori, por e kam. Përshëndetje zotri. Alo, përshëndetje. Falenderoj që je duke na ndjekur dhe e mbështet emisionin pa gjurmë. Më tregoni eksperiencën tuaj. Jam agjirokë. Në ratë të parë ju përshëndesim juve që u bini kra njerëzve se që shteti këtu që në existent për të gjera. Përshëndesim Report TV që tashmë ka hapur këtë dritare për të dëgjuar zërin e qytetarëve. Po. Faleminderit që unë. Ti personi për të ndihmuar atë person atë se u ka pasur një rast kimi këtu 10 vjet këtu 10 vjet. Për një drejtë shkëndimi në Kanada për djalin dash 23.000 dollar kanadez. Po. Edhe po thua se e ka marrë, më ka krahas probleme që ka shqetësime që ka krijuar në familje se djalin e kanë në Gjermani, nuk i doli shkolla. Vajta në Gjermani, djali i dihen në Gjermania. Po thua se para një muaja ka marrë lekët, po thua se me dhunë. Me dhunë. Me do të thënë por jo me dhunë, do të thënë me dhunë psikologjike se kanë vajtur djali i dihen në Gjermani, ja, dhe ki quhet Erman Jauri. I njëjti person. I njëjti, po. Erman Jauri dhe si presidenti firmës Po? Presidenti i firmës quhet Gert Fagu. Gert? Edhe njëherë mbiemrin? Presidenti i firmës që është regjistruar në QKR quhet Gert Fagu, ku të kushtet këtë mbanë që ndrapavi ishin janë bashkortak. Se te mam si të fortë. Një agjenci fantazëm që nga regjistruar. Po, të falenderoj. Po. Erman Jauri dhe Gert Fagu. Erman Jauri dhe Gert Fagu. E kuptoj, edhe ju pas keni patur një eksperiencë të hidhur, po në fund keni arritur t'ia merrni paratë. Po, një pjesë mi ka marrë dhe më falë një sekundë. Po. Më ka marrë dhe një pjesë dhe do ka bërë denoncim në edhe presë në trekurojnë e Tiranës. Edhe shumë mirë pas keni bërë, që keni bërë denoncimin. Më tërgonde dhe fatura falso, si ku më tërgonde lekët në bankë, veja në bankë, veja në bankë edhe lekët më thoshin ata që ke këto fatura, se nuk e në farë, më tërgonde fatura falso, për të përfitua në kohë. E kuptova qartë. Ju falenderojnë dhe një herë. Edhe unë të falenderojnë. Te rruga Mislim Shiri, po. Te rruga Mislim Shiri në një vrim atje në një pallat që domethënë të lëshohet policia nuk e gjetë ashtu ku derdhë, zare. Te Mislim Shiri te diçani Adidasit. Të kuptoj, të falenderoj, të falenderoj. Të falenderoj që e denoncove. Në rast të parë ju falenderoj juve që u qëndroni krah këtyre njerëzve, sepse shteti për këto gjëra është në ekzistencë. Sepse janë të pjekur, e kupton, janë ndërtuar. Të falenderoj, të falenderoj. Zotri që e denoncove, të falenderoj. Natën e mirë, do ta mbyll me mesazhin tuaj. Po, do të ka dalë prej po, do të ballavaqohen me të me këtë do. Jo, e rëndësishme është që ju e pas keni denoncuar tashmë këtë gjë do ta bëjnë që të gjithë. Të denoncojnë këtë gjë, po i themi dhe bledarit nga kjo studio të shkojë dhe ta denoncojë. Me mesazhin tuaj do ta mbyll. Ndoshta i drejtohesh bledarit. Po. Faleminderit shumë. Po çfarë? Një mesazh, ndoshta të kthej parat. Je gati tashmë të drejtohesh? Normal, nuk du që ta zgjidhim me dhunë as me asnjë gjë tjetër, thjesht kthej parat që kam punuar me dieshën tim, nuk ose kërkoj diçka që s'është realitet. Po. Thjesht më kthej parat që ka një vit e gjysë që i pres. Ka që sam që ti them dhe gjithë tjetër. Bledar, ndoshta edhe mendimin e avokatit ton, pra, mund të ndihmoj që të bëni të denoncim, ky person duhet i përgjigjet para drejtësisë. Po shkojmë drejt fundit. Jepi këshillën e fundit. Domosdoshmërisht duhet vesh
të bësh kallëzimin penal në organin e prokurorisë. Dhe të gjitha bësh... do të kërkosh ato që ne thamë për para. Në të kundërtën, nuk ke për të fituar gjë, sepse kështu do po të mbajë. Po ky emër është i lakuar në drejtësi, sepse kanë qenë persona të tjerë që e pas kanë denoncuar, kështu që shumë i evonuar që nuk i drejtuar policisë. Por mund t'japim këshilla edhe pas emisionit, pasi kemi ardhur në fund për mbrëmjen e sotme. Të falenderoj avokat, të falenderoj Bledard, mund të flasësh me avokatin ton pas emisionit me shpresën që ta marrësh guximin, të drejtohesh policisë. Kemi ardhur në fund të dashur miq, bash do takohemi nesër, mos harroni e njëjta orë 17 live këtu në Report TV. Deri atëherë natën e mirë.